E ka kanalin e vet YouTube-s ku bën shumë imitime, është një aktor perfekt. Vjen nga Amerika, në fakt është I rrethit Klines apo I Klines, ala se kom pyet tamam, po jeton në Amerikë. Franz Nicola do ta ftojmë në sken me Duart Rokitja. Franz, mirë se erdhe. Përshëndetje. Je bo hit me disa imitime të cilat e ke bën, ti kom pa imitime të maherët të lloj-lloj aktorëve, personazheve të humorit kosovar, po në imitimin e fundit I ke bën edhe disa nga kandidatet tonë këtu. Po, e vërtet. Kam pas në asin mi bo disa personazhe këto, edhe pse s'kam ujtë kajtë mi bo, një, dy ose tre për I këtu shit I kam bo. Kam imitu mirë, dhe kanë përqy dhe publiki paka shumë se I kam imitu. Pikrish për këtë kemi ftu në emisionin ma qikun, ku këtu mundet me fillu si në një pist aeroplani karriera jote kështu me të madhe. Normal, kam në asin që jam këtu, spori, e ju përshëndes kajtëve. Përshëndes o t'i dashnur, kështu që mirë kajtë po dugni, shumë bukur. Kam knasin që jam këtu për shkak se ti ke një imazh shumë që 30 vjetë mirësh me këto dhe shumë artista kanë dollë prej punës tone, kështu që kam knasin që jam pranë teje edhe shpresoj me dhonë maksimumit. Faleminderit. Për intervistë shkurt, shumë shkurt, prej ka vjen, sa vjeqar, a ki shkollë të aktrimit apo veç natyrali jetë natyrshqik? Jo, nuk kam shkollë të aktrimit. Thjesht mirë na talentin tem që e kam për imitim qysh ku jam koni vogël, e kam shprej një tube, edhe jam Franz Nicola, 24 vjetë, vi nga komuna Klines, edhe jetoj në Amerikë që 5 vjetë. Për cilën që I ke ardhë, jo s'koke kandidatë. E, jo s'ja. Zgudzoj. Zgudzoj se e kom nusën. E ki nusën, ani, gjithë kush diku, ka ka një nusën për. E bashkohen, bani. I kanë edhe këta nuset, po se din ku I kanë. A, se din. Okay. Ate, me kanë punisim? Punisim pak me Rigonin, edhe pse sosh këtu, nashta a se di apo jo mungën, mu si publik u mungën, se ka njëri mirë, u doke. Se ashtu në kështë, po filloj pak me ta. Për shëndetje, Valjon, spori kisha desh me thonë, abdes se shumë bukur për duke edhe vojzat, dashnurë edhe ti shumë bukur për duke ta o zemë, ta o saj bukur I. Po dishta me thonë abdin se po bojnë shumë takime o vlo dhe adin mu po më duke të fejk o vlo. Aj lulli veqëri unë për që ato kom dollë. Adin sincerisht valjon me thonë adin kom dollë se vlo s'leshin as me full as kur gjo. Adin ta ma një njës shumë me full, një njës kaj, subhone Allah, jaroni jënë. Ta o zemë, a di një I mirë, e di se ki qef më bo Prishtin Alia, a di në ta o zemë, sa I mirë I. Shtu që a di në nështë ta kisha shku dhe me na imitim tjetër Valjën, se di. Me cilin? Me cilin dushin. A dhe Valinin e ki pas më të? Spori, di shta, falim diri Valjën, shumë. E di, pandirit, e di si kam ju përqy shumë avdim imitimi jem. Po, Adin, për vojza, Adin, shta me thonë komplimente, saj përket, saj përket, nëse kish posë, nuk si me lo me fulla, Adin, kjo, saj përket, irze, sirza, Adin, mënu e dikush, Adin, po shumë e vogël për mu, edhe, Adin, unë jam më pak I gotë, shtu unë jam bret, Adin, për tjera... Vishpak. Ka doli. A ka? Se? Am ki veti mu me mitua jo? Po më në gjithë, valoj. Ej, po të skidrejt ma spori, pa full me muhe, po orë më mirë veshë mu të skidrejt mu e mitua e gja, o kry. E shkollë ma mirë vend, se mos ma e këtë runën se bëhet vënd, tani, o kry. Mu me mitua mu s'ko një ujke. O ju, po s'ko një ujke me mitua. O ju, po që fa shuk, mos ma e këtë runën, di me thonë, o lë ma mirë vend, ose mitua të nërkona, o kry. Le, më shumë mirë vend, vazhdo, o kry. Ej, pa me ndo Valinjo, mu më mbu kamirë. Po, pe. Jo, që ti shamë në kutë pa kamirë përshet. Në qiti, në qiti pak pozit kjese. Respekt. I kuptaj, po të sa dushla, që ko shumë përshet. Në të zëbërë, që ke kamirë më shet. Jo, ke. Doshti me bo kamirë të më shet Valinjo, ku I mu. Për ndrygjë që shumë aktur I furt, shumë I furt. Respekt për ty. Vesh vazhda. Unë një vaket se kohë shumë njerë se nuk e përqenë, a vëdhen. Jo, kam bove disa imitime prej emisionet tjera dhe
kanë keq kuptuar, kanë kërcënu në Instagram, kështu që. Ja, fillim. Jo, dinin emrin tana. Edhe një herë, dinin emrin tana. Hajde, vazhdo ta thet me Valin apo dolim tjetër kaq. Me Valinin edhe pa. Me Valin. Ok, me Valinin, me kon me kopa, den se Berotë atë ful për mas tu, unë nuk e di atë çfarë do të thonë ai. Jo, kini jo, u ku delja, den, kështu mek, i ka ato stilet veta, po unë kam marrë atë për femrat tu, shumë bukurushe, besoj se Adin Kingi kam i posë krejt, Adin. Këtur ma që nështë në gjohë krejt, ka ndiri. Dinin, se dija ki kop të amon, po? Dinin, paka shumë e kam imitu, po ju krejt. Hajde të përvoj. Paka shumë e dëgjiste dhe mojtja mikrofonit që ka posë kështë. Ejat, mos janë ejat. Dhe pa fësy qështu. Që ka përshin. Ja, hajtë, skodër. Valon, takimi ju konë shumë mirë. Ka pëlqy shumë. Qa kjo vlo, qa po përkërshu? Ta këte e qofë e mëra o pa jaroni jam. Kështu që qikaq ka pëlqy. Mirë, do kemi edhe imitime tjera, sigurisht. Kronen! Ja, ja, mësëm të e kikavon, se dojnë me respektu se. Po, unë po duke ljutë, nëse mundet me imitu Valonin për të dhe të vjetë një nuk e ka imitu kërkosh, edhe hapim konkurs të hapon për të gjithë publikon kush mundet me imitu Valonin dhe vjetë studion. Ta shohim që se ka, po s'ka. Respekt për Valonin shumë, a një duar të kitjes. Nuk pa kush që me imitu, se jemi pa imitu shumë se as vetë nuk jam me informësunu në. Mune herë ashtu e herë ashtu e. Punta është Valonin, fiu fiu. A përdu shë fandje shumë i tina që ka me na imitu edhe ishë aktuar shumë i madhë, suksesën tarpënën dhe veç përpora. Fandje shumë për ju që po më pranën i kaqë mirë. Edhe disa imitime për te i dojem. Ok, du me shku me shtë. Ta është nejë spjegon për se cilin kush është ka është. Ok. Që kjo është gjigja të stupsat? Gjigja? Gjigja të stupsat. A, kjo e bani. Gjigja? A që në pa ku? Ku, po minë. Po ki dreshit. Kusht i atje? Që në valer nuk kom orë këtu pak. Pa shah, pa mi ke gënjëm që kemë, mërëve. A po, që shujem? Më zëjëm jaroni. A ti së një ashkuj sa i ta kep. Ma kep, ha? Pa shah, pa mi në gjallë mirë, gjallë mirë, për të kalëzaj. Për të kalëzaj, shumë i mirë je. Qëre, Valen, kom orë këtu vëq pak mi kalëzu atin. Me fëllë edhoj, me fëllë, s'fëllin. A qapa, qapa, shka në që gënjë. Pa jaroni. Qëre, femë në këki. Jo, unë e kom grull. O, zëti mo. Ate doar të rëkitje, ma se qimit në të. Anderit, shkojna pak me gazuzin që milin. Ullën pak. Pa, pa, shfaj studio bat. Qif ma bat. Ka dalë me se qem të po me siza. Jesh konë zemë njënja të. Pa, bab, shak kërë dit me baj. Që me kam fa bukurinje? A di shka kish bo zemërnija? Po baj hajgare, se zemërnija, pa vage kish bo. Ha! E bat! Nësa përkjena pak zemërnin. Ta është zemërnija. Ha, pa, pa! Që me fa femna? Ha, pa! Kam jeta me ka, kosh, kosh me. Pilona me shkas. Kam edhe një qëmilit lyta, ku shëdin. A që tu e ka pat puna, këtu, që vje përbash. O për shkret më ka dalë me që që këmdi që la. U ku do në e që këti, gëtë është ti këtu. A ti shko këtu me burë da i ka prekira, dina i lakit për shlishme për këtu. Ku ku do në e që kishë bërë që ti nëse për kërë. A ku ku do në e, ti gëtë të kishra, ti kishra shfil, ati që kishë prit. Që që kishë dhe prit fjarë, ati ti gëtë. Dalë aty, shëmë të folu dhe. Ka regull aty, a kinesi, qka aty kanate e lukamet. Fiq për palicë aty. Qka me ba aty. Apo shërë bukurosha, kështu përfeta, që i ka kaj qështu sënë, të pëdit. Për dhe shëmë ba beti këtë. Vec rrujë se të bidi kinesi këtu qatë. Unë për vëhonit jam. Pa qa me ba tash. Edhe... Edhe zyren. E gjigjen e mitoj? Edhe zyren. Po gjigjen e mitoj. Bën e gjithë, të bëj pak me zhëmbirë. Hajde. Se, respektoj shumë. Qërë valonë në të gjollë?
Mos ma thet. Si javit. Us fare. Kush bën? Po mduket këtë të minja për naqyr. Qyre, po të mjë ka dzu dishka. O të shako një rije dhe herë, shka kisha dit me ba? Në reke vëlla, ma pa e minja kuku. Qyre, unë jam plakë, jam rallue, ju një pak ma të ri. A po mërë vesh, u gjoni. Më së basër, së më po basër. Më shker. Unë jam plakë, jam rallu, po, a di që shëthujnë, plakut, maraku, kur si hiqet? Ta ka kërë shëmë. Gjëja! Nuk jo shumë drejtu këtina, vallohi. Një është. Edhe qështu, më po me poj minja, kuku. Ika, rrugës i trishtuar, mi ba për ecë. I të ka dalë, vallë. Me Eduard Trokitje. E falenderojmë shumë, edhe Francin i dëshirojmë një karrierë të suksesshme. Mos harro, ndoshta është ja parë që ka dalë në televizion, po sigurisht prej këtu do të nisë edhe karriera e tij. O Valen, unë i kisha falendëruar. A mos si morr atë sanat e veta? Po i merr. Merë ja dardhë. Merë dardhë, çka merr? Gjithë ja dini se dini ka prej flokt. Merë dardhë. Ai ta provojë atë që po na rrin Valen? Jo, po. Ai ta kshirom? E në kryqete, qa ashtu? O, Mr. Dante! Ullu datë! Sabine Pekmez!